madje më i më thonë që filloj me gjithë. Me zoja shtini, me shumë sene që më thoni. Mirë po, mirë po Grisa. Po, po, i që përka. Mirë po, që më intereson me ditë prej teja, është që si ka me vazhdu lidhja juaj jashtë, edhe a me ndoni me bashkjetu ose diska tjilë? Perfekt, me vazhdu, jam shumë e lumtur edhe për gjithë shka jam e lumtur, që shkena ka lumë rena, që shkena me shku jashtë. Edhe se për shembull na po mikë nuk u qejë më shumë të lumtur. Keni me bashkë tu, mi jetu bashk. Ka dalë dash. Po çajo ke pyet normal, a po asun vetë kum dal para dy ditë nuk e. Po shumë të lumtur që po para dy ditë kena bashkë jetu. Para dy ditë jo ndal, por se ala nuk jom. Ma ka dalë. Por ashtu më nuona ma ka dalë.